Për herë të fundit në Bruxelles u takuan më 23 shtator të vitit të kaluar. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pas plot 9 muajsh do të kthehen sërish në tavolinën e bisedimeve për të vazhduar dialogun e ndërmjetësuar nga bloku evropian. Shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell tha nga Bruxelli se janë duke bërë gjithçka për të shtyrë përpara negociatat mes Kosovës dhe Serbisë. Unë po provoj të shty për para procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Një tashmë kemi marveshin e orit, por palet nuk kanë qenë të gashme të zbatojnë. Andaj është e domosdoshme që të ketë edhe një takim tjetër të nivelit të lartë për të diskutuar këto gjëra. Për takimin e nesërm ka folur edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, i cili tha se po shkon në Bruxelles për të parë se në çfarë gjendje ndodhet Kosova në kuadër të dialogut. Takimi i nesërm edhe bilateral edhe trilateral do të jetë në funksion të rikapitulimit të këtij procesi trevjeçor, të shohim se në çfarë gjendje ndodhemi dhe cilat janë idetë se si mund të ecet përpara. Mirë, po analisti politikave nga Demokracia Plus, Emir Abrashi, shpreh skeptik se do të ketë diçka produktive në kuadër të këtij takimi të nivelit të lartë. Pritshmëritë e mia nga takimi i nesërm janë të vogla, janë të ulta, për shkak se do thot edhe mandati edhe i Borrellit edhe i Llajçakut janë drejt përfundimit, dhe në anën tjetër do thot nuk pres që të ketë ndonjë konstruktivitet shtuar as nga Serbia as nga Kosova në këtë aspekt. Kurse profesori i diplomacisë Valo Murtezaj thotë se në këtë raund të ri të dialogut do të bëhet një vlerësim se sa është arritur progres deri më tani. Do të jetë një takim i vlerësimit të ecurisë deri tashme dhe gjërave apo procesit të dialogut se si do të bëhet, çka mbetet të bëhet në të ardhmen. Tutje Murtezaj vlerëson se Serbia nuk është e interesuar fare që të normalizojë marrëdhëniet me Kosovën. Marrëveshja e Bruxellit dhe e Ohrit kanë mbetur të pazbatuara, gjithmonë në radhë të parë për shkak të destruktivitetit të qeverisë Serbisë, e cila nuk ka interesim as për të themeluar asociacionin në mënyrë të vërtetë. Kurti dhe Vučić deri më tani kanë zhvilluar gjithsej 8 takime, por të gjitha kanë përfunduar pa ndonjë marrëveshje.